cilësia e shërbimeve që jepen këtu, jo thjesht shërbimeve të bashkisë, se këto është e qartë, po dhe shërbimeve tjera, sepse kemi probleme me këtë pjesë. Kemi probleme, duhet me i dhënë një tjetër profil komplet gjithë kësaj pune, bena tje ke përgjithësi kërësore, do kesh shumë presione me siguri nga të katër anët, të rrëri e historira në emër të revolucionit që përmbysi regjimin kuat e tjerë, për së duhet gjithë në presione, duhet në bashkë shumë të libër, së duhet që është njëzit në majtë djapë partia, së të partia, për vetëm me bashku bashk njërës të ditur, njërës të zot, njërës me ndjenjën e qytetarët shërbimit edhe me që gjithë të ndjenë përvajsuar, që mos kryot ideja që këtu e iku një qetë dhe edhe një qetë në asim njërës.